Më të të janar në orën 12.00, Partia Demokratike do të mbaj protestën komtare e cila pritet të njësë para se Blu. Komisioni për kohë shëmiri themelimit me statusin e drejtimit të Partis Demokratike. Ka njëftuar sot mbajtjën e protestës ku pritet të marim pjesë mira demokrat e qytetar nga e gjithë vendi jo bunkjeri pengut, por shtëpje demokratëve theksojt në njoftimin e shpërndar për mediat për mbajtjen e kse proteste. Njoftimi protestës vjen vetëm një dit para pesjanarit, a fati që komisioni i ri themelimit i kalen deputetit Lulzim Basha për të liruar zyren e ti dorzoj demokratëve si linë e partiz demokratike, por në një koqë është shkarkuar nga kuvendi komtar dhe nga antarësi e ksej force me antër referendumit, Basha ka zjedur që veç bravave të marë masa për të fortifikuar godinën, duke izoluar se linë e duke vendosur dyër të blinduara. Në fatin që Komisioni i rrith e me limit i lalul zimbashës, i ka bërë me dije se nëse nuk do të zbatojt vendimi i demokratve, këta të fundi do të marri rolin e përmarruesit për të shpëtuar partin demokratike nga pengë marja.